Faktikisht janë një prit e saj, të më dhënë fëmijët e fëmijëve, që i mësonte. I mësonte në shtëpi, e i angazhonte në përkurse, si të ka një mbes të vogël që e angazhoj shumë në këto vallet popullore. Vetëm ajo që është pak kështu pasardhë që mund të themi, po është ende e vogël këtë lina. Është edhe në pas valeve, i pëlqen të kërcej. Dhe është një fëmijë shumë i ndjeshëm. Dhe kur i fliste liri për valet, ajo me vrap, donte që ti mësonte, sepse si një fëmijë i vogël, dhe se vetëm 8 vjeç, kërkonte të mësonte sa më shumë.